Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefandrejmë salavatet dhe selamet për nga meri sallahu aleykum. Kjo është një pish e vjetër mbi 20 vjeçare në borin e një komshu tim, i cili komshi është profesor universitar dhe është prift protestant. Dhe zakonisht kjo pish e madhe në bën bërloqe, edhe vjeshtes edhe dimrit, dhe detyrojmi të pastrojmë sokakun. Dhe kure pastrojmë sokakun ton, pjesën ton, dhe thot, e pastrojmë edhe pjesën e komshisë. Këtë kjo, për me të regu një fakt, shumë të rëndësishëm, se kjo pish që e bon këtë bërlok, dhe thot, është angazhim për të pastru. Mirë po, jetë është e këtilë, nuk mund të marrësh një të mirë pa u angazhu, pa u lofë. Kjo pish neve në furnizon me oksigen, edhe oksigeni është ai që neve në mban gjallë. E tash normalisht, kjo pish nuk e kom për neve as për ta ujit, as për ta ushqy, thjesht kërkon veç për ta majtë pastërtinë e saj. Edhe kështu është jeta, nuk mund të marrësh diçka pa dhonë. Edhe njetën tonë në vazhdimisht duhet t'japim që të marrim diçka. E në këtë rast në japim kujdesin për këtë pishën, e kjo pisha neve në furnizon me oksigen, e jod e gjërat e dobishme që njeriu ka nevojë në jetën e tij. Mirë po, këto fjallë ja thash një ditë edhe djali tem, i cili kure pasë është punë e mundimshme dhe e lodhshme, zakonisht edhe shumica e fëmijëve thënë pse nuk e presim këtë pishë, ose koshia pse nuk e pret këtë pishë, nuk e sharon, e të ratohemi për këti angazhimi kësaj pune. Dhe kjo është kërkesa e zakonshme shumë njerëzve të ri, sidomos dembelave, që s'kan më rak në bëjnë punë dhe angazhim, a kan më rak të vjerin të mira që në japim pasaj këto peme, këto lule, këto bim e këto druj. Andaj të mësohemi të japim angazhimin tonë për mirëmbajtjen e natyrës, që pasaj të profitim për të mirave që në japë natyra. Allah i madhëshëm në bëftë të kujdeshëm për këto misi që ne ka thonë, dhe pastaj përfitojmë për këtyre të mirave ndo njërë me shpërblimin e madhë në ahiret. Allah i shpërblimin e madhë në ahiret. Allah i shpërblimin e madhë në ahiret.